Për momentin tashku jam, në do më thonë jam i kontraktuar për aty, edhe kam si rregullore, si pikë të kontratës kryesore, kam që çdo pjatë që del pe kuzhinës duhet me konë nën mbikëqyrjen tem si kuzhinier aty, edhe përgjithsia është komplete jam ja. Kush se kuzhina është ndonjë me sektore. Nuk tani kush e qiti, aty nuk lunë shumë rol. Lunë rol, unë e sa duhet me përcjellë sa të pjatë, deri të bëhet mi shku Pa klientit më parasysh për lloje sërve. të ushqimit, pjata duhet të kontrollohet nga kuzhinieri. Kre komplet menyja, komplet menyja, çka të servohet duhet me konë në mbikëqyrjen e kuzhinës, kuzhinierit. Edhe kur ka punë shumë, kur është vrulli i punës, sezonit, edhe në ato situata kontrolloni pjatën? Po, duhet më maksimalisht, do më thonë nëse dënë me konë 100% ose 95% e tenalt, 95% minimumi po flasë, e tenalt, duhet me konë në kontrollën tonë, se është një punë që të ka besu ty si kuzhinjer, edhe ti dush më mënu me përshmëri matë madhe. A ka Kosova kuzhinjer profesional apo profesionist që për i kontribuojnë nga sunimis? Po, ka shumë profesional, ka profesionista të mirë në kuzhin. Une, si se i ka dhe maherat, kom pos rastin me punu me disa për tyne, edhe ja kom po hajrin, ku jem kanë interesum edhe ja kom pohorin, janë shumë profesionista, janë shumë detajista, janë shumë do me thonë, ta jepi një që kuzhina në rratë por këshyret pastërtia. Pastërtia ka shumë do me thonë janë kuzhinë, si kuzhinjerë, si edhe krejt ata që ka vinë stafi, mas kuzhinjerë. Pra, kur thonë një detajista në qështën e pastërtis, apo qështën e përgaditjes një vendrëshme? Në dyat, se do me thonë një kuzhinjer nëse do me pos sukses në pijatë, në servimin e ti, do të me konë këgja i pastërt edhe veni ku punën edhe pijata. Apo arrit që këtë qëllim që këtë njëti kuzhinjer, apo ka infrastrukturë thjeshtë? Të ashtë viteve të fundit, kove të fundit, ja ka njësë mu morë parasy shumë kjo farë pune më këshyre. Më morë pa iset se po flasë për një ku jo në shumë gjatë kuzhin, po kur i kam sërgnu, kur kur sërtuone, ka qenë pak ma shtira, për se nuk tu kanë ofru kushtet, bo vaki so ke lypti, se një kuzhinjer për me konë produktiv, dhët me posë kushte. Edhe tash ajë në raport me shefin ose prënorin e restoranit, dhët me konë gjithmonë në raport për me posë sa ma kualitet në shqemë. Apëtën kërkis për kuzhinirit të menageri ose shefi restoranit që ajta një medalë sa ma produktiv. Edhe ko, ma mërmenja që tash për afruen kushte këgjat mira,